Seanca e sotme plenare ka nisur me një fjalim nga kreu i kuvendit Gramoz Ruçi, i cili ka bërë një përmbledhje të të gjitha zhvillimeve për ndryshimet në kodin zgjedhor. Sipas tij, këto ndryshime reflektojnë të gjitha në pritshmëritë e qytetarëve, teksa ka shtuar se nuk priste që të kishte konsensus të përgjithshëm. Seanca është stacioni i fundit i një rrugtimi të gjatë, i cili nisi me ngritjen e komisionit posaçëm të reformës zgjedhore në fillim të kësaj legislature. Miratimi sot i ndryshimeve të kodit zgjedhor dhe institucioneve të reja të administrimit zgjedhjeve, sigurisht që do ndikojnë në mënyrë kapilare dhe pozitive në procesat zgjedhore të radhës dhe atyre të ardhshme në Shqipëri. Me këto ndryshime, kuvendi ju ofrua maksimalisht natyrshëm, aq sa ishte e mundur, alternativave ndryshme të forcave politike për ndërtimin e legjislacionit të infrastrukturës zgjedhore që të shërbejnë zgjedhjeve. Në nisje të seancës plenare, gjatë së cilës pritet votimi i kodit të ri zgjedhor, kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi ka quajtur të stacionin e fundit të një rrugtimi të gjatë. Sipas kryeparlamentarit, kuvendi u ofrua sa ishte e mundur alternativave që u shërbejnë zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Megjithatë, unë ju ftoj sot të shohim gjithmonë parë. Ne as prisim dhe as kemi insistuar të kemi një konsensus politik për gjithçka. Në një republikë parlamentare, konsensus i plot dhe për gjithçka është vetëm një ideal i cili në jetë reale realizohet si një konsensus parlamentar kushtetus. Ligjet dhe vendimet që do të miratojmë sot nuk janë një produkt laboratori, por janë një rezultat i një procesi politik parlamentar real që mbështetet në themele të forta kushtetuese. Kodi zgjedhor që u miratua në Komisionin e Ligjeve vetëm me votat e mazhorancës, e cila i qëndroi desë saj që koalicionet të garantojnë një listë unike të përbashkët, duke garuar në mënyrë të ndershme, ndonse kjo kundërshtohet nga opozita jashtëparlamentare.